Shikues të nderuar, përshëndetje. Në debatin e sonte për zgjedhjet komunale të ftuar kem kandidatët për kryetar të Istogut. Haki Rugova nga Lidhja Demokratike e Kosovës, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Nga Lëvizja Vetëvendosje, Agron Avdiaj, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirë se vjen. Nga Partia Demokratike e Kosovës, Beqir Sadika, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirë se vjen. Dhe nga Iniciativa të Pavarurit e Istogut, Arif Elshani, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Faleminderit. Fillimisht ju njoftoj se secili prej juve do të keni nga 2 minuta që të shpalosni programin tuaj me të cilën synoni që të merrni votat e qytetarëve të Istogut. Pastaj do të kemi mundësi që për sektor të ndryshëm të flasim dhe të debatoni pra në këtë kohë sa do të keni në këtë debat. Dhe në pjesën e fundit pra do të keni mundësi që me nga 1 minutë të drejtoni qytetarëve të mesazhin e juaj për zgjedhjet e tetorit. E fillojmë debatin me juve, zoti Rugova, dhe me programin tuaj me të cilin synoni që të merrni votën e qytetarëve të Istogut. Faleminderit. Programi ynë është i bazuar në konceptet që ka programi që ka Partia Demokratike në tërësi për gjitha komunat, ty pa specifikat veçanta që ka secila komunë, por natyrisht në këtë program të Lidhjes Demokratike na kemi përshtat për bazuar në resurse çfarë ka komuna e Istogut, do të thonë karakteristikat e saj në si komunë. Bazohemi sigurisht në vazhdimin e punëve paraprake që synojmë disa të përfundojmë, disa dhe të realizojmë në mandatin nashëm 4 vjeçar. Orientimi kyç do të jetë si shtyllat e programit tonë, do të jetë një zhvillim më dinamik, zhvillim ekonomik më dinamik, të i përfshi resort të ndryshëm, çfarë është bujqësia, turizmi dhe pjesa infrastrukturës të cilat drejt për drejt ndikojnë në zhvillimin e më të tjeshëm, domethënë, me qëllim të duhur që të orientohet një rritje më dinamike në zhvillimin ekonomik, që të krijohen mundësi më të mëdha në punësimin e njerëzve, sidomos gjeneratën e re të rit. Do të thotë kjo është ato format që ne planifikojmë të bëjmë projekte të cilat do ndikojnë drejt për drejt në këta sektor. Pastaj janë sigurisht që unë besoj që po thuj të gjithë kanë si synim edhe si përmirësimin e infrastrukturës shkollore në radhë parë, po edhe përpjekje më të tjeshme për ngritjen e asaj cilësie, aty në shërbimeve, në shëndetësi, sektorin e shëndetësisë, një fokus i veçantë është në sektorin e bujqësisë, të bë përkraje përmes formave të subvencionimit apo dhe granteve në bujqësi, por njëkohësisht të ngritë edhe infrastrukturën, sidomos dhe sistemin e kanaleve të ujitës që është një dinamik bukur e fuqishme aty, po si komponent të rëndësishme që Istoku synon është edhe zhvillimi i turizmit. Në radhë parë, infrastruktura aty shfrytëzojmë ato pasuri që Faleminderit shumë, zoti Rugova. Te Avdiaj. Po, faleminderit. Ne si Lëvizje Vetëvendosje në kuadër të programit tonë qeverisë për komunën e Istogut i kemi parapar një 5 fusha, cilat i kemi hartu një 15 zyrtime kryesore, cilat konsiderojmë që gjatë mandatit të 4 vjeçar do t'i realizojmë. Duke filluar prej ngritjes fondeve për rivitalizimin e sistemit të ujitjes së tokave, pasi që konsiderojmë që për zhvillimin e bujqësisë fillimisht duhet të bëhet infrastruktura dhe mundësia për ujitjen e tokave. Pastaj renovimin dhe modernizimin e tregut të gjelbërt në komunën e Istogut. Përveç kësaj, zotim tjetër është edhe përkraja e bujqëve të vegjël përmes subvencioneve, domethënë bujqëve që kanë kapacitet më të vogël prodhues. Prioritet tjetër dhe njëri prej zotimeve kryesore tona është edhe furnizimi 24 orë ujë për qytetarët e komunës së Istogut, sidomos për 4 fshatra të cilat nuk kanë sistem të ujësjellësit, si dhe rivitalizimi i sistemit në ato pjesë ku ka pengesa dhe të bëhet një menaxhim më i mirë i humbjeve dhe keqpërdorimeve të ujit. Në kuadër të arsimit, ne po ashtu si pjesë e përgjithshme edhe qeverisë së vetëvendosjes është edhe ofrimi i shujtave falas për nxënësit prej klasës parë deri në klasën e 5, këndi i leximit, pajisja e kabineteve me laboratore funksionale. Në kuadër të shëndetësisë kemi zotimin tjetër që qendrat e mjekësisë familjare të jenë funksionale në orar të plot, po ashtu në qendrat e mjekësive familjare apo lokalitete të ndryshme të ofrohen edhe shërbimet laboratorike esenciale, në mënyrë që t'ju letohet qytetarëve pjesë më shumë në këtë drejtim. Do të instalohet një bikëqyrje në sistemin e shëndetësisë, në mënyrë që
të rritet pak disiplina. Përveç sajna, ne zotojmë edhe në planifikim për furnizimë të rregullt me bana dhe ato banat, lista e tyre të jetë publike edhe për qytetarët, pasi që një pjesë e tyre nuk e dinë që cilat lista janë. Përveç saj, ne në kuadrin të hapësirave publike parashojmë njërin prej zotimeve dhe ndalimin e uzurpimeve të pronës komunale, si dhe ndërtimin e sheshit qendror në qytetin e Istogut. Faleminderit shumë. Stisa Dikaj. Na kemi një platformë Partia Demokratike për qeverisjen e Komunës Istogut për 4 vite të ardhshme, të mbështetur në parime esenciale. E njëra prej atyre parimeve është respektimi i ligjit dhe trajtimi i barabartë të gjithë qytetarëve para ligjit. Në këtë kemi bu një vëmendje të veçantë disa probleme, njëra prej tyre është çështja e arsimit, ku kemi para pa. Ne ti motivojmë nxënësit për mësim, shpërblimin nxënësve shëmbullohen në shkollat mesme, kontrolli sistematik shëndetësor, ndamja 200 bursa për student në universitete, ndërtimi i shkollave në Lokafs, Begut edhe Nuq, ndërtimi i trotuareve, ndriçimi dhe transporti i nxënësve, subvencionimi i linijave të transportit aty ku gravitojnë nxënësit. Element tjetër më rëndësi, kemi parapatet shëndetësia, ku qendrat familjare Vrell, Gorakoc, Istogun, Banjë dhe Rakosh të punojnë në dy ndrime edhe të furnizohen me një aparat të EKG-s, do më thonë për incizime, për verifikimin e gjendjeve momentale që lajmërohen qytetarët. Furnizimi me barna dhe përkrahja e barnave në listën esenciale dhe hapja një qendre në qendrën kryesore familjare për këshillimet e grave shtatzana. Sa i përket bujqësisë, kemi rritjen e buxhetit për gronde, subvencione dhe kompenzimet e dëmit. Në Istog është karakteristik era, bën dëme shumë, edhe gati asnjëherë nuk ka kompenzime dëmeve. Mandej, hapja kanale dhe mbërmbajtja tyre për ujitje, zgjidhja e problemit të ujitjes, si edhe krijimi i kushteve për shitjen e produkteve me ndërtimin e tregut, i cili do të punojë në kushte krejt tjera sepse nuk është në gjendje fare të mirë. Sa përket infrastrukturës, kemi parapa ndërtimin e sheshit të qytetit, ndërtimin e parkut, ndërtimin e tregut kafshëve, rregullimin e ujësjellësit dhe ndërtimin e qendrave ku rinia mund të arktohet në shpërtën për përmëtari tjera. Edhe një fjali, partneriteti publiko-privat për të punësuar të rritë, ku kemi parapa ndërtimin e hapjen e një fabrike për formimin e letrës në bashkëpunim me në Gjermanët, e cila do të inkuadrojë 900 punëtor dhe do të bëhet... Faleminderit shumë, Zoti Sadikaj. Do të keni përsëri kohë të vazhdoni, mos të hyjmë hak asnjërit, do të keni minutazh barabartë. Po, cili është programi juaj me cilën? Faleminderit. Synimi jonë do të jetë së pari ngritja e shërbimeve. Ne në komunën tonë mendojmë që të ngrisim shërbimet duke filluar nga shëndetësia. Ne kemi një qendër kryesore të mjekësisë familjare, para aty nuk kemi shërbime sa duhet, dhe ne kemi repartin e lindjeve që është tradit në komunën Istogut, dhe për çdo lindje që lindje në komunën Istogut ne do t'i ofrojmë nga 300 euro. Dhe do të kthejmë besimin të gjithë qytetarëve që në institucionet shëndetësore të komunës Istogut të kthehet besimi, aty mos kemi vetëm qendër tranzite prej Istogut për të barë për Pejë dhe Prishtinë, pa ata që kanë mundësi, që kanë nevojë që të kryejnë shërbimet aty ku jenë. Pas kësaj do të kthejmë nga arsimi, sa përket arsimit ne kemi një arsim që nuk është i kënaqshëm që ka qenë tradita në komunën e Istogut. Ne kemi 8300 nxënësa në përgjithësi në komunën e Istogut, me 660 mesimdhënës, por nuk është në nivelin e duhur që ka mundet që të ofrohet në komunën e Istogut. Dhe ne si fillim do t'i ofrojmë të gjithë nxënësave fillor nga një shujt cila ishte tradit në vitet e 60-ta. Mandej do të bëhet ngritja e garave tek nxënësit, që nxënësit të garojnë në mes veti për ngritjen e cilësisë, dhe do të ofrojmë disa bursa simbolik vetëm për ngritjen e cilësisë në shkollat e mesme fjala. Në komunën e Istogut do të ngrisim një shkollë në model, do të fillojmë nga një shkollë e cila kemi në sa shkolla që kanë hapësira të mjaftueshme, do të fillojmë në një shkollë në model që aty nxënësit do të mbahen 8 orë. Dhe unë mendoj që kjo do të jetë një test i mirë për të provuar, pasi që pas një periudhe Istogu ka vetëm 2 shkolla pa ndërtu, dhe me përfundimin e këtyre shkollave kemi hapësira të mjaftueshme për vazhdimin e nxënësve. Do të ngrisim shërbimet në komunë, aty do të jenë shërbimet do të jenë në nivel më të lartë, jo deri me sot siç ka qenë. Po, faleminderit shumë. Në programet e secilit
kandidat për kryetar po përmendet sidomos çështja e arsimit. Sa keni arritur edhe si kryetar i Istogut që përfundoni ato zotime dhe çfarë është gjendja tani me arsimin në komunën tuaj? Unë besoj që është punë bukur e madhe gjatë mandatit fundit kryesisht, po edhe mandateve tjera që kanë qenë. Në parë na kemi qenë të fokusuar në infrastrukturë. Fakt që u përmendën dy shkolla, është një shkollë në Lokavës të Begut dhe është një shkollë në Uq. Nuk janë shkollat mëdha për kanonin e nxënësve, mirë po ato shkollat duhet bëhen, si shkolla treja, do të thonë këtë kompletuara, ashtu që është parashihet. Mirë po, fokusimi kryesor do të jetë në sigurisht në mirëmbajtjen aty në shkolla, furnizimin aty në shkolla me kabinete, edhe pse është bukur shumë këtë kabinete ku do të ketë qasje më të mirë për nxënës edhe mësim më të mirë. Kemi telashe, çështjen e këtyre paraleleve të ndara, që tash kemi rastin që një paralele e ndarë, faktikisht është një shkollë fillore më të madhe që është në Istog, është mbyllë se s'ka nxënës. Tash do të kemi përkujdeset që ata t'i sjellim në shkollat do të angazhohem mirë, po do të punoj më shumë me prindë se prindë pritojmë mi bo mbyllën aty në shkolla, ku neve për na ende kipon shumë, për shkak se disa shkolla janë me nxënës më pak se 20 nxënës, janë në distancë pak më të larga në pjesën më rurale, na duhet t'i grumullojmë në qendra natyrisht duke i paguar transportin e tyre. Transporti legjërisht bëhet deri në 3 km e gjys, do të thonë mbi 3 km e gjys. Dhe çka do të fokusohemi edhe në një gjë tjetër. Kemi probleme dhe duhet të bëhet një reformim në shkollën profesionale, shkollën teknike, hapen profile të caktuara, natyrisht me një propagandim, edhe sigurisht me stimulim të aty në nxënësve në mënyrë që të krijojmë mundësi që të hapet për turizmi, bujqësia, janë disa sfera që janë të nevojshme për tregun e punës, profesionalizimi aty në nxënësve dhe tendenca e vazhdueshme do të fillojmë që nga vitin e ardhshëm këtë mësimin tërditor, aty ku ka mundësi, është një proces i cili mund gjatë pak më shumë, atëherë vinë në radhë, natyrisht që ajo e ka edhe implikimet e veta buxhetore, ku vinë edhe shujtat, se si zëra shkollën e mësim tërditor du ta ketë edhe kuzhinën e vetë. Më thonë, janë disa elemente, po edhe një gjë më jemi thonë, ka të arritura, arsimimin e Istogut është i njohur, ka rezultate, derisa nota mesatare kalon një mbi 3.6. Faleminderit shumë zoti Rugova. Po, lidhur me arsimin, është e vërtet që disa investime në aspektin infrastrukturor janë bërë, mirë po është lënë këgja honash kjo çështja e rritjes së cilësisë dhe organizimit të sistemit arsimor në kuadër të komunës. Edhe si rezultat i kësaj shpesh do investimet në mënyrë pa planifikuar mirë. Për shembull, ose janë bërë me vonesë. Ta zojmë për i fshatrave dhe lokaliteteve të larta, tendenca çdo herë është e prindëve që t'i sjellin fëmijët në qendër dhe si rrjedhoi bëhet investimi në lokalitete qindra mijëra euro, pastaj shkolla zbrazët dhe si rezultat është investim i kot dhe nuk është bërë me plan si duhet kjo. Natyrisht një pjesë është ndoshta faji prindëve pse pjesojnë mirë, po prindët qojnë aty ku e vlerësojnë që është kualiteti më i madh. Prandaj komuna ka mujtë më bëjë më shumë këtë drejtim. Prandaj ne zotohemi që do të riorganizojmë kuptimin e rritjes së cilësisë në mënyrë që të mos bëjmë investime të kota infrastrukturore, pastaj efekti i tyre të jetë zero. Në kuadër të tyre disa veç i përmenda, është shumë e rëndësishme edhe vizita sistematike shëndetësore të jenë pjesë e kësaj dhe është në programin tonë. Përveç kësaj, komuna e Istogut konsiderohet si vend me potencial të zhvillimit të bujqësisë dhe turizmit, mirë po ne nuk kemi shkollë profesionale për këto dy drejtime, prandaj është urgjente konsiderohet që duhet niset procedura për hapjen e drejtimeve të reja, sidomos për bujqësi dhe turizëm, sepse kjo rrit potencialin e kuadrave dhe resurseve njerëzore për zhvillimin e këtyre sektorëve. Përveç kësaj, investimet në kabinete dhe rritja e punës praktike do të jetë një prioritet i lëvizjes dhe vendosjes në kuadër të çështjeve të arsimit. Ne po ashtu do të ndërlidhim shumë edhe klubet e sportit të fushave të ndryshme që të merren dhe të identifikojnë talent në për shkolla për sporte të ndryshme, qoftë individuale apo kolektive, dhe pastaj ato klube të cilat rekrutojnë më shumë talent të rritet një buxhet për subvencionimin e tyre. Kjo është në pika të shkurtë ajo që ka lëvizja dhe vendosje para sheh për arsimin, jo vetëm kaq, ne kemi edhe shumë plane tjera konkrete rreth për digitalizimin, për raportin prind, funksionimin më të mirë të trekëndshit, këshillave të shkollave, zgjedhjen e kuadrit profesional e tjerë. Faleminderit shumë zoti Zgjedhjet. Disa dikaj?
Na arsimin e shohim në dy janë. Një janë që është esenciale, është rikthimi i vullnetit të nxënësve për mësim. Që ata ta shohin që vetmja perspektivë është mësimi. Për këtë kemi menduar që të krijohet kushte atyre në shkollë fillore me shkujtan dhe në klasën e 5, ata të shkollës mesme për çdo vit t'ju jepen nga një shpërblim, i cili do të jetë motiv për ta që ata të bëjnë gara, se cili prej tyre do të jetë i pari. Elementi tjetër është studentët duhet të bëjnë gara për mësim nga shkaku se na do të afrojmë 200 bursa për studentët të cilët regjistrohen në universitet. Deri tash në komuna e ka 30 bursa, gjë që 200 bursa, buxheti i përgjithshëm i tyre është 120.000 euro vjetor, të llogarit se cili student m'ia dhon 600 euro mbrana vitit. Elementi tjetër është se infrastruktura dhe ndërtimi i saj. Unë mendoj edhe kam bindje të plotë, them me përgjithësi, që ndarja e buxhetit në shtrirje territoriale në komunën e Istogut nuk është bërë në çështje të drejta dhe parimore. Për shembull, Kafci i Begut, ajo shkolla që është shumë e shkatruar, i ka 300 nxënës, prej tyre 100 i ka minoritete, e prej tyre asnjëri prej tyre s'mund të më ecë në probar për Goraleca dhe për gjendjes që është ata vetëm me shku, s'di si kalojnë ata aty. Shkolla Nuç, ajo i ka diku një 600 nxënës ose 650. Ajo për shembull, është shkollë 3 dëshmorëve që ata kanë dhënë jetën për atë shkollë. Edhe në disa vende, si për shembull në disa vende tjera, janë ndërtu shkolla që s'mujnë më arrit më mush me nxënës, e shkolla e ujtë s'ka mbet në një gjendje, aq është e keqe, sa që unë kom qenë e kom vizitu aty. Për shembull, toaletet janë në korridor shkollës. Ton ditën nxënës enen aty pari. Domethënë ka tenen ka korridorin, mes korridorit janë ato. Elementi tjetër, e kanë një kabinet të informatikës, i cili fare s'po funksionoj. Ishin do kompjutera të dhurum, por s'funksionon për arsye se ka prishje, domethënë nuk ka mirëmbajtje, nuk ka funksionalizim. Prandaj, duhet me bë edhe ndërtimin e trotuarëve dhe ndryshimin e tyre në ato vende ku nxënësit qarkullojnë kom, për arsye se rrezikohen çdo moment prej fatkeqësive të ndryshme. Transportin bëhet për masat që lejohet, por nikosisht duhet të bëhet edhe reformimin shkolla, sidomos te shkolla mesme teknike në Gorakot. Ajo shkollë ka një nën drejtime që asnjë s'është gati në harmoni me nevojat e Istogut. Janë disa të maqinerisë, ndërtimtarisë e tjera, po në stok 60% e popullsisë merret me bujqësi. Aty s'ka drejtim bujqësisë. Është vend turistik, s'ka drejtim për turizëm dhe hoteleri. Domethënë, na shohim se këto të funksionalizohen edhe të arrihet në sukses. Andaj shumë do ta kesh do debatosh me zotin Sadikaj për këtë vërejtje dhe me zotin Abdiaj, apo po e dëgjojmë edhe zotin Elshani. Faleminderit, që do thot komuna e Istogut ka 8281 nxënës të përfshirë dhe parashkollor. Kemi 470 të përfshirë kopshtet e 475 kemi parashkollor. Unë mendoj që niveli i para luftës, niveli në shkollat e gjimnazit të Istogut kanë qenë nivel shumë i lartë, ai ke fillu të bie. Nuk është qeshja vetëm tek nxënësat, por edhe niveli i arsimit, unë mendoj që është i politizuar. Aty nuk ka shumë nivel të lartë të kontrollës se arsimtarëve kur më shkojnë e kur vinë. Deri në vitin e kaluar shumica për tyre kanë qenë në kontratë mbi vepër dhe ne ato do të hekum ato elemente dhe do të pranimin e të gjithë stafit dhe drejtorëve ta bëjmë me komisionet e prindve. Që do thotë asnjë arsimtar apo mësues nuk do të zgjidhet pa pas komisionin e prindve, të fillu për kryetarit, komisionet prindve e të tjerët. Ne kemi edhe çështjen e bursave, edhe çështja e bursave në një mënyrë politizuar derdikon ne në komisionet e bursave do të kemi edhe studentët, do të ngritim numrin e bursave që është shumë e nevojshme edhe ka mundësi buxhetore që ai të rritet. Përveç kësaj, të gjithë nxënësve që janë nxënës të dalluar, ne do t'ia dhëmë nga një stimulim të vogël, ndoshta 100 euro në shkollat e mesme, që ata të llogaritin që kanë marrë një bursë vetëm për ngritjen e nivelit të mësimit. Ne do të organizojmë garën për shkolla dhe ata nxënës që dalin më të suksesshmit, do t'i organizojmë ekskursionin për Evropë, që ata të shohin me shkollat motra apo në mënyra tjetër që ata të shohin Evropën dhe të shohin çka bëjnë nxënës atje. Dhe unë mendoj që në komunën e Istogut, në fillimin e parë, do të hapin shkollën e parë, që thash edhe më parë shkollën e parë model, ato muj mas leti që të bajmë në Gurakac, ka hapësira dhe mundet të filloj aty me një shkollë model që nxënësat rrinë të torë të shohin çfarë modeli që ka përna e. Dhe mendoj që ne kemi mundësi
që ata nizënës jam ngrisim nivelin, na kemi shkolla, pas kemi mësim të mjaftueshëm. Ne kemi nevojë që të gjithë ata drejtarë që të jenë të apolitik, dhe me të vërtetë të shkojmë në një vullnet lartë dhe të ndryshojmë situatën. Aty mund të mungojnë profesorat, mungojnë arsimtarë, por në asnjë mënyrë nuk mendoj që ndëshkohen. Prandaj shumë Stelçani, dhe Rugova? Nuk po du mu përgjegj shumë në pyetje për një arsye. Ti nuk vetës ma shumë hapësirë për atë ide ose platformën tonë në zhvillimin e këtij sektori. Është fakt që disa nevoja që po i prezantojnë këta ekzistojnë dhe duhet të funksionalizojmë. E di që rekrutimi i stafit, ngritja e cilësisë, janë disa gjëra pasi u përfunduar një infrastrukturë mirë, janë të domosdoshme. Mirë po rezultatet nuk mund të mohohen, do të thotë rezultatet e kësaj cilësie. Na problemin më të madh e kemi, po e zonë. Tash po përmenet kjo rekrutimi. Kemi raste kur njerëz pas 30 vjet përvoj pune, po e zonë, profesor i gjuhës shqipe jetë pa punë. Arsyeja është se me konkurset e reja, me urdhëresat administrative që vijnë nga ministria, janë vendos kriteret të tilla dhe tash ai staf i ri sigurisht që po i duhet pa kohë, po shihet entuziazmit të ta, angazhimit të ta, përmes atyre kurikulave, përmes programeve, trajnimeve, ata janë tu përsosur çdo ditë më shumë. Do të thotë, nuk e kem larg ditën kur nuk kemi pas nevojë të shpallim konkurse të reja për arsye se po kompletohet stafi që është tepër e rëndësishme në mënyrë që t'i zaventësojmë vetëm atëherë kur njerëz dalin në pension. Domethënë kjo është ajo filozofia, duhet, unë e thash edhe në fillim, duhet krijojmë asaj klime, domethënë rreth sigurisë në radhë parë, duhet krijojmë mundësi, duhet këto gara të mbrëmshme nëpër shkolla këtu bëhen vazhdimisht. Nxënës të Istogut morën pjesë edhe në gara, bile edhe në gara ndërkombëtare, ka pas raste që kanë shku plot edhe kanë dalë mjaft të suksesshëm. Tash çështja e bursave. Na vazhdimisht dhom bursa, ato bursa i ndon kuvendi komunal, komisionet e posaçme, ka edhe komision ankesave, dhe unë konsideroj që janë të oferë, mirë po, që ka nevojë për hala bursa, vërtet s'ka, por gjithmonë duhet me pas se çdo projekt që propozohet duhet ta ketë buxhetimin. Nëse na dom ta përkrojmë sportin, dani shumë mjeteve. Dom bursa, dom ajo stimulimi, po zoj lindjeve e tjera. Tana janë të vlefshme, janë të rëndësishme. Por gjithmonë duhet me mat as çfarë sa ke takatin, sa është buxheti dhe sa mundësia. Duhet jemi real para njerëzve. Para njerëzve këto janë ato që unë mendoj që duhet punohet këtë drejtim shumë. Luftrëzin që me nga 1 minutë ta kemi. Po zësëri ke pastaj do të kalojmë. Fjallën këtu. 3.400.000 euro janë investuar në këtë sferë në kësaj periudhe, vetëm në arsim. Ato janë investime kryesisht janë bërë prej qendrës. Kabinete. Po. Jo, as prej qendrës, shumë pak ka pas, se shkollat nuk më i kanë marrë me ndërtuar. Shkollat i merr qendra, na dim, Ministria e Arsimit. Çfarë kështu të bursat? Unë kam vrejtje serioze rreth planifikimit buxhetit komun. Komuna në Istog llogaritë që i ka 9 milion buxhet, 8-700 se ka shënime të ndryshme, po për llogaritim 9. 8 i merr për qendre, një ka të hyrat vetët. Ndarja e buxhetit bëhet keq, nuk bëhet në mënyrë në raport me kërkesat e qytetarëve që të vinë. Nuk parashihet subvencionimi i fatkeqësive të ndryshme e gjëra tjera, nuk parashihet sjellja e përmirësimit kushteve të qytetarëve, për shembull, t'ja nis pej Rakoshi Uqe, Cërkoleze, Padalista, që s'ka asnjë investim rreth ujit edhe kanalizimit. Dohet keq, edhe bursat dohen keq. Çore lista e bursave. Lista e bursave. Çore. Këtu janë 41, tash folim shumë real, 41 bursë. Këtu kem Vrella, është fshati më i madh komuni Istogut e ka një bursë. Kamenica në lagje Studenica ka një bursë, Studenica ka një bursë, Kaliqoni ka një bursë, Istogu i ka 17 bursa. Na tregon zoti Rugova pastaj për këtë shkurt, po t'japim fjalën edhe përfaqësuesit të vendosjes.
është e vërtet për shembull investimet në sektorin e arsimit, mirë po jo vetëm këto, por edhe shumë sektor tjerë, përqendrimin kryesor në infrastrukturë kanë pas jo vetëm pse është mungu, por sepse edhe mundësia e kësipërdorimeve në ata është më e madhe. Se sa investimi që bëhet për shembull në kuadër në rritjen e cilësisë. Edhe në komunët më thonë që pranohen në rregull punësimi edhe i drejtarëve edhe i mësimdhënësve, për faktin që dihet ashtu i botërisht edhe një stog se ka shumë nepotizëm këtë drejtim. Për këtë ne vetëvendosja parashojmë që në kuadër të zgjedhjes kësaj, sidomos për drejtorët e shkollave, përveç asaj prej secilit drejtor duhet kërkohet kandidatëve që konkurrojnë kërkohet programi për zhvillimin e shkollës. Edhe në bazë të këtyre cilësive që bën, ku do të jenë prezent edhe pjesë nga shoqëria civile në vlerësimin e saj si monitorues, edhe të procesi të jetë transparent që të minimizohet maksimalisht ose të shuhet komplet kjo mundësia e nepotizmit. Prandaj unë konsideroj se ka hapësirë shumë që të përmirësohet me pak buxhet. Mirë po edhe ato që i përmenda më herët investimet që bën edhe efekti i tyre është zero, ka mujt më shfrytëzuar më mirë në këto sektorë tjerë. Po, zoti Shani. Unë mendoj që në komunën e Istogut, sa i përket darje buxhetore, ka mas pak të planifikume. Istogu ka planifikuar për vitin 2017 vetëm 105.000 euro, që ato ndarja më e vogël për të gjitha lamive tjera, do llogaritë se shërbimet publike ka për 500.000, filltari ka 300, më shumë zhvillimi ekonomik 500.000 dhe për arsim kemi lënë mas pak. Unë në ardhin time, arsimit nuk do t'ja loj 100.000, por 5 herë më shumë. Se na nga arsimi fillojmë, që thotë ndarjet buxhetore në të ardhmen nga ona jonë do të jenë më së paku 500.000 për arsimin, se ai arsim ka nevojë, aty kemi edukatën e fëmijëve tonë. Unë mendoj që është çu kujdesja e stafit për mësim, po për të shkuar në punë, aty do të ndryshon situata edhe me menaxhmentin, edhe me drejtarët, dhe ne do t'i kushtojmë një kujdes që në komunën e Istogut të jetë një shembull për arsimin që ka qenë në kohrat dhe vitet e mëparshme. Faleminderit shumë. Edhe ashtu Istogu është shembull edhe tash. Është vërtet. Kur kalushmëria po zonë vetëm në test maturës është mbi 99%, kjo është e arritur. Dhe tash statistikat thonë që krahasu me numrat banore, studentat tonë që konkurrojnë për në universitet, profesorit besoj që e din këtë punë, gjithmonë rangohen në altë, për shkak të një cilësie që ka ndodhur në terren, domethënë këto janë të pamush, këto janë shifra, këto janë dhona që unë asnjëherë nuk i them pasakta. Problemi esencial është këto si ta menaxhojmë na zvoglimin e vazhdueshëm të numrit nxënësve. Kjo është disa politika të cilat nuk varen shumë për kryetarit komunës. Për shembull, një shifër e thanë edhe Arifi, 8.000 dëshirë, unë e di, unë e kam një shifër që janë më pak se 8.000 nxënës. 8.280 me parashkollor. Ndoshta me parashkollor. Unë parashkollorët nuk i trajtoj shumë natyral. Po mirë, aty fillon arsim. Si kom numëruar stanet qellave. Po, urdhna. Çështja është këtu. Na planifikojmë. Ne ta përfundojmë pasi pa disa vrejtje, japim pak hapësinë pastaj. Nuk ka komunë që ka më shumë qellë. 5 qellë ka publike. Po funksionon edhe një private, do ta ndërtojmë në qendrën e Istogut në mandatin e ardhshëm, edhe një qellë 3 moderne, edhe unë besoj me partneritet publiko-privat, në mënyrë që ajo ta ketë gjysmë karakterin edhe privat edhe publik. Po, faleminderit shumë. Po. Ade, çështja diku tjetër. Suksesi i nxënësve të Istogut, më thonë është kajt i dob, nuk është. Ka nxënës që mësojnë. Kalushmëria 95%, nuk ka mos që ata mësojnë. Ajo është një kuantitet. Na dim kur e matim kualitetin edhe kuantitetin. Kualiteti është nota mesatare që këto e thotë 3.6, nuk ka 3.6 është shumë më pak. Kuantiteti është kur 3.6 mirë po është. Edhe kuantiteti jo kur themi kalojnë 97%. Na këtu e kem fjalën, mos me kalu 97%, po me kalu me nota të mira. Po nëse nevoja 90% le të kalojnë, po le të kalojnë me nota të mira. Prandaj kryetarit nuk ja shoh fort arsyeshme asnjëherë zotit Rugova që thotë do të bëj e 8 vjet të kon kryetar, edhe para 8 vjetë që 18 vjetën po shtet aty, e s'ka bë deri tash. Tash pe pyes kryetarin. Edhe sa vjet duhen ty mu haru ujësjelëci, kanalizimi, mbeturinat, më ndërtu sheshi Istogut, më ndërtu shkollat, edhe sa vjet. Edhe sa vjet duhen. Tonë 18 vjet aty, edhe sa vjet. Rugova, nëse dëshiron të përgjigjesh, mund të përgjigjesh. Nëse jo, i kaloj. Çështja e bursave, çështjen e bursave, është shumë normale që bursat nuk dohen katon për katon, nuk ka çelës aty. Që ka Zgjedhjet, që ka Istogut, janë kriteret e përcaktuar me rregullore komunale. Dhe bursat fundfunit bursit i ka do kuvendi komunal
komisionin nga kuvendi komunal i përbën për të pana partive politike. Unë është kompetencë e plot. Kryetari komunës tu asnjë influencë vetëm nuk e ka. Kryetari i komunës nuk hyn për komisione, asnjëherë. Kryetari i komunës bën ndikim. Komisionin e ka bë kuvendi që ku e ka. Në të lutem, po për minët e emni. Po, nëse do të pyqesh të kjesë vetëm te komisioni. E vërtet që është një komision nga kuvendi. Por 2 vjetë s'kemi mujtë me nda bursa. Që ndarja bursa është 2015-2016. 2 vjetë s'kemi mujtë me nda. Ati komisioni jo, zotëri Rugova. Ai komision, edhe sa herë ka punu, çdo herë gjet një pengesë që mos realizohet ajo. Unë mendoj që ato bursa, unë i kam thënë atë kryetarit edhe në mbledhje, për çështu më mirë merr daj vet. Unë të bursat isha nda me student. As me kuvend, me student isha nda. Faleminderit. Kur e kam nda vetë më mirë. Do është ta më lidh vetëm tek është e vërtetë se komuna e Istogut nuk qëndron keq në kuptimin e objekteve të qerdheve, si objekte. Po gjendja atyre është, më thon, katastrofë. Do të thonë, nëse kemi ku mujmë edhe me listu. Për shembull, shpresa jo në fshatin Bojmë, mungohen po thotë siguria në trafik, sa në shumë esencial, gjeneratori, dhoma e qetë, dhoma ngrënjes, hapësira shumë qëllimore e shumë sa në tjera, për secilin janë të identifikuar me mangësi jashtëzakonisht të rëndësishme, që edhe megjithatë unë e konsideroj se baza e arsimit duhet të fillojë në këto institucione. Prandaj këto duhet të ofrojnë kushte dhe me pak investime bëhen kushte shumë më të mira. Faleminderit shumë. Deshte zoti Sadike? Jo, për banjë unë po ju tregoj është një fakt që e kam pa vetë me sy. Qerdha e banjës me papes jashtë i duket e bukur si ndërtesë fizike. Por kur hyn mbrana, nuk ka asnjë vend ku mund të ruhet ushqimi i fëmijëve. A besoni ju që s'ka frigorifer aty? A besoni ju që ushqimi i fëmijëve është i lëshuar nëpër polica, nëpër TP? Unë i kam thënë kryetarit. Ajo është pa përgjegjësia që fort. Saqë mund të bëhet një helmim masiv i fëmijëve. Kryetar, është pasakta ajo që... Mirë, shkërdoj, hakia ka mësu një, visitacion të sakta, unë po të garantoj që është e sakta, të këmë thonë adit hadi hipi kjerit shkojmë se ardhë. Frigorifer në ashta ke qutë tash, kone që 2 javë s'ka pas, në ashta ke qutë. Edhe që është e sigurisë, bus qerdhe, bus shkollës, është tratari, është ndryqimi. Kalimi rrugë syrë. Ka qenë lokacioni komunal që do, aj projekt është bo në bashkëpunimi USAID-in Amerikan, edhe ka qenë ajo qerë dhe ajo Istogut, që me fondet e komunës, fondet e USAID-it, me një partneritet shkilqyshem, edhe është realizu, është pranu me të gjitha standardet që duhet mi pas një qerë. është pranu për si kënë, janë identifiku për ekspertve që i monitorojnë qerët, është identifiku këj problem. Jo për meje personalisht. Unë nuk e thash asë një herë që e vlen të punohet në mirëmbajtjen e sajna. Dhe më thonë, personelit duhet jetë maj kujdesshëm aty, në kuptimin e higjienës, në kuptimin e ushqimit. Po edhe kjo është problem atë. Sa i përket qerdheve që është një vërtet që qerdhet nuk e kanë një përkushtëveri më të lartë, se aty kryesisht i kemi të gjithë ata të punësuar, më thonë të gjithë drejtorët i kemi politik, dhe vetë fakti kur njerëzit shkojnë politik, aty dhe përgjegjësia është më e vogël. Unë pajtona me konstatimin e profesorit që kemi pasur një historie në një televizion lokal për gjetjen e asaj qerdhe atje. Dhe unë shumë qartë e kuptoj që ndërsa kryetari nuk mund të arrijnë të vizitojnë të gjitha, por bashkëpunëtorët e tij kanë pak përgjegjësi që ajo ngjarje është e vërtetë. Faleminderit shumë. Flasim tani pak për sektor tjetër, flasim për bujqësinë, Sadika deshta tash ta filloj me ju. Si është situata atje, si nda dhe si ndanë subvencionet dhe çfarë parashe plani juaj për zhvillimin e bujqësisë, pasi ju vetë përmendet se është dikun 60% që qytetarëve që merren me këtë sektor. Statistika që i kam pa unë e popullsisë merret me bujqësi, disa jetojnë për saj, disa tentojnë që të arrisin veprimtarinë e tyre janë fermer pak më të mëdhej, por aty kanë vështirësi esenciale në një çështjen e ujitjes. Aty edhe të rrugëve deri te toka bujqësore, domethënë në një ujitja, në 2 rruga me shku deri te toka bujqësore. Ujitja është një problem që na e parashohim me programin tonë, me rrit ndarjen e buxhetit dhe me lyp buxhet se na e kemi parapame si programi i Partisë Demokratike, me pas një zyre për lobim të projekteve dhe sigurimit të mjeteve, duke shfrytzuar përkrahjen nga qendra dhe duke lyp mjete edhe jashtë vendit. Aty çështja është kryesore te uji për ujitjen. Janë disa hurdha të peshqve që ato zhvillojnë veprimtarinë e tyre, ndërto ka më të mëdha më të vogla, që ato në kontratat e tyre, këto zoti Rugova din, e kanë të parapame që ujin të cilin e përdorin
për peshqi me këthyn sistemin e ujtjes. Dhe i tash asë njëna s'ka ndodhë. Dhe me thonë, ata ujë që bëron një stokë, që janë 6500 litra në sekundë, ata shkon pej hurta të peshqve, shkon ujë pa përdashëm edhe nuk përdoret edhe përzijet me ujna të zeza, edhe përzijet me ujna tjera të cilët nuk janë të përdashme. Çështja tjetër është që aty nevojitet për krahja e fermerëve të vegjël me shtimin e krerëve të baktis, mbarë çka ata merren me një fond, i cili do të ndikoj që ata një familje që ka 4-5 antar të ketë një ekzistencë qoftë me lodh, dhen ose dhi. Tash qeveria ta nesme në komunë, ku është zoti Haki Rugova kryetar, ndanë për shembull, ka një koshere blet për dikon, ka një mjelëse të lëbëve për dikon, ka një serë një ari për dikon, gjë që atë ndamje që e bën, ajo është e mesardhën, po shumë e pamjaftueshme, serat janë ndvogla, na kem një projekt serat në partneritet publiko-privat me qenë 2 orë e gjys. 2 orë e gjys. Çmimi i serave është ndryshëm se më rëndësi, po 50% ai që dënë me financu, ja fidonet e veta, produktet e serave i merr ai. Fabrika agroprodukt për trajtimin e banave mjekësore, çajnave, gjanave të cilat i eksporton krejt jashtë Kosovë. Andaj shumë, Zgjedhjet. Çështja e subvencionimit, unë do më javon disa fakte, që besoj që ndoshta qytetarët kanë më interes se këta çdo është mbi ditë. Në këtë sektor në bujqësi, edhe ne kemi, unë kam prioritet dhe kam pas gjithmonë. Janë investuar afër 1.800.000 euro. Qoftë në infrastrukturë të saj, që për jau ceku. 65 km rrugë malore, që këta qëllimi esencial ka qenë. Që përmes rrugën malore të rritet fondi baktive kullosave në bjeshtonat mira. Nikosisht, ato rrugë të shfrytëzohen edhe për format e turizmit edhe agroturizmit si elemente të ndëlidhura me veti. 15 kanale të ujitjes, përveç aty në kanaleve të cilët kanë ekzistuar paraprakisht dhe janë vitalizuar me kohë, janë shpërndarë 424 sera, ndarë 310 makina mjelëse, janë vetëm mirë mbajtje të rrugëve malore, 105 km. To e statistika kërësirë sakta, më falë të kry, ja keq. Ja, po tu janë shpërndarë për sa vjetë janë shpërndarë? Për sa vjetë? Në kohë po flasë për mandat fundit. Mandat për 4 vjetë? Për 4 vjetë. Ato vjetë për para nuk për përmeni, se nuk më ka do korekte me qitë në... Mirë, se që Se unë 17 vjetën aty dolin shifra kolosale. Që shifrat kolosale... 1.900 përfitu subvencioneve komunale. Janë subvencionuar 50 hektarë me fidane. Dhe janë subvencionuar fermerë tonë me 96 krerë lëp. Pas aty në subvencionime që i kanë bënë ndërkombëtar në forma të ndryshme në bashkëpunim me komunën. Do të thotë, tash për format e subvencionimit, tash ne prapë kemë fond para pamë për vitin ardhshëm, ato në veç të miratuar, po kemë të drejtën që eventualisht këshyrim dhe sektor tjerë. Për shembull, është një ide që do të realizojmë që të subvencionojmë fermerët tonë me fidonet të rrushit, që është një brez në rëndzbjeshkëve tona që nga antika kanë qenë vreshta dhe e vlenë të financot, sidomos në fshatin Kaliqan dhe i brezi rrugor, malor që është në pjesën e poshtme. Dhe mu nuk po më shqetësan shumë infrastruktura, sa po më shqetësan një element tjetër. Ujtë e hurdhave, trofta, po e zonë, që kapaciteti maj madhë, ata ujë shkon edhe ashtu në kanalet të ujtjes. Një hurë tjetër që o masi për ujë që shfrytëzon nga burimi i Istogut, e hull në kanal të ujtjes. Kur shkon në Klina? Në Klina ku shkon? Për trofte, ku shkon kanalet të ujtjes? Visë trego ku? Po të jadin sa pendën e ki lumin e Istogut. Po shko këshyre të në Zalc. Jënë bon 100 hektar knet aty. Knet, peshat i ujtë. Për andaj në këtë sferë, ekziston një projekt i cili është tepër i fuqishëm, është i madh, është pastrimi dhe rregullimi total i shtratit lumit të Istogut me qëllim që të hapen hapësira më të mëdha të kullimit të tokave bujqësore, se ajo është i mbushur, është pastruar dikun par 4-50 viteve, dhe ky projekt do të ketë impakt edhe në zhvillimin e bujqësisë, të turizmit, edhe do të ketë në ambient. Prandaj shumë, po. Lidhur me sektorin e bujqësisë, u përmenden që do investime, veç shikom një dy shembuj sa për ilustrim që investimet janë bo keq.
Për shembull, natyrisht në bujqësi duhet mu investu më shumë në këtë sistemin e ujitjes edhe parashikohen se s'po ka buxhet. Ja Zigogës, Muzhëvin, Tomac, kanali për ujitje, po thotë problemi i kanalit është ndërtu në nivelin e tokës. Që i bjen, për me ujit dikush matje tokën, duhet dikuj toka më mush ujë krejtër për më arrit më shku ujë, domethënë është investim i gabum, domethënë është bën ndërtim i keq nga punkryesi. Tash kryetari Zdia është ndjeni për këto, ja. Shumë mirë. Po. Ka sa gran mi hap kanale sekundare vetë Po, kanali ujitës Ljubosh Lukavci Begut. Ky e ka tjetrin problem. Ky e ka se u çu manalt. Mirë, po punimi është krejt edhe rrjedh ujin. Edhe rrjedh për me ujit ai që është 1 kilometër më larg i bjen ujit këtij tjetër, domethënë ka humbje të mëdha të ujit. Domethënë i bën investime tash përgjithësia do të kërkohet prej komunës nga kompanitë apo çysh është. Ai projekt është bën në Bruksel nga agjencioni atëherë nga agjencioni. Kush e ka kry punimet? Ato punimet njerëz nëse s'dijen ardhe në zyret juve janë anku për këto sa. Strekt si mas projekti është bën. Okej, strekt mirë, po ai jo funksional. Njerëz nuk po mundin me shfrytzu. Edhe sa për rëndësinë. Nuk po dohen me shfrytzuar granë. Ç'kjo halli nuk po dohen. S'po dohen me punu tokën, a? 30% e jazit kanalit ujitjes në Cars, për të thëmë se unë që aty jam rrit, 30% unë e kom pa vetë fermer duke ka shfrytzu. Nuk e ka shfrytzu. Me hap portën, me hap portën. Nuk është arsyetim se atëherë çish po do me zhvillu nëse s'po do ka me punu tokën. Çish po do. Ne na tim program tonë po thuaj kam zhvillimin e bujqësisë. Mi bin njerëz. Asnjë program se po atë për mi bin. Megjithatë, se për subvencionet atëherë është lind dilema, nëse është prioritet, pse pe vitit 2013-2017 kategoria subvencione dhe transfer pe 450.000 ka rënë 223.000. 17 e një ki 105.000. Ne, se tash nuk ina, ne kom dhe në 2016. Do thotë janë, si se, prandaj ne si vetë vendosje, fokus kryesor do ta kemë që të rregullimin e sistemit të ujitjes së tokave, subvencionimin e fermerëve të vegjël, natyrisht ka edhe platforma tjera të cilat tash besoj. Po, zotëri. Unë dashur të sjell në pak të kanale ku tha zotëri Rogova që nuk dojnë me punu tokën, nuk dojnë me përdorur ujitjen. Nëse ata s'dojnë me përdorur ujitjen, unë zot jap çaj kanalin. Zot investoj mjete aty se ai kanal për 5 vjet bjen poshtë krejt, kush s'dën me punu tokën, zot që hapi kanal. Ata si dojnë me punu tokën, unë do t'ja hapi kanalin. Ne, sa i përket subvencioneve, ne kemi bletët, për shembull, ndarja kusherëve të bletës, për 303 kërkesave, 93 kemi nda pasi kriter, nuk kemi rregullore. Unë do t'i ndaj ata me komision dhe formojnë nga bletarët, jo nga komuna, jo nga zyret, me bletarët. Ne kemi për shembull serat. Ne kemi në komunën e Istogut 424 sera. Për ty në gjysën i kemi në për garazha, në për parkingje, në për shtalla, që njerëzit ka njerëz që merr 3 herë merr serën, edhe nuk e qetë në venin e caktuar. Unë ato sera do t'i kthej të gjitha në venin e vet. Kush se ka serën do të shkoj me komision. A se ke qit aty mirë, kthema pjesë të tjerëve. Kemi mekanizmi monitorimit dhënies këtyne. Po, do të organizojmë monitorimin e të gjitha subvencioneve, ndarë bursa, të gjitha do të monitorojmë për gjithë. Ne kemi për shembull të ujitjet. Ne kemi jazin e Dobrushës. Në jazit të gjithë të dim që ujit mira hektar, ai nuk ekziston, edhe nëse janë bërë investime të kalueshme. Unë vetë jam bujt. Nëse ne e qelim e hapim një kanal nga betoni dhe nuk e lëmë funksionale për 5 vjet ai vetëm bjen krejt. Që thotë na jemi të i hup mjetë, dojmë i qup parët aty ku kemi produkt profit. Unë do të investoj në Kovrag. Pse do të investoj në Kovrag? Aty kemi bujqt, i kemi njerëzit shumë të hyshëm, aty ne vlen mjaftu edhe ujit, edhe gjitha. Çaj si s'dën me ujitjen, unë do të japçi kanalin. Faleminderit shumë zoti Elshani. Unë kam një pasqyrë këtu, investimet bujqësi 2013-2017 që kanë bërë publike këta vet. Sa për informimin e juaj, e kom për vitit 2014. Në vitin 2014 janë shpërnda 105 sera, edhe nuk është shpërnda asnjë mjelëse për lop edhe asnjë koshere blet. Në vitin 2015 janë shpërnda 90 sera, asnjë mjelëse, asnjë koshere për blet. Në vitin 2016 janë shpërnda 66 sera, nuk ka asnjë asnjë. Në vitin 2017 tash në foshat janë shpërnda 94 sera, 108 makina mjelëse dhe 143 koshere blet. Çka nënkupton se kesh menaxhimi i buxhetit, kesh përdorimi i tij për situatat të cilat i shkojnë në dobi, qoftë kryetarit, qoftë grupit rreth tij. Unë mendoj çashtu, tash të kundërtën, që ku kam, e kam nxjerr për faqes tyre, që ku ki investime 2013-2017. Po, kanë shifra publike, por në shifra që avash. Natyrisht që
Varësisht për kërkesave, unë thashtë edhe në fillim të subvencionet, po më do këtë unë shtashtë e komërani, no? Po vazhdo të dirëgova, pastaj të zangë. Po pres. Po, mund të debatani, po vazhdo të dirëgova. Sa dush, nuk jam të ta mora apsiren heq. Po, ta kesh do të... Absolut. Unë i thash ato shifra. Unë nuk kam nevoj me përsëri, që ato shifra, unë që tu i kam. Po, okej. Qa këtë ke që ti për përmen vetë që në subvencionet? Unë për përmeni, po së qënë që është aty. Vetë serat janë tjera të qënë. Unë mendoj një qërë janë, kur dush e lidhim, i qesën, për republike, i vefaqë. Ujikjes në komunën e Istogut, unë mendoj çdo investim për mentit është i kohët. Pasi që të gjitha ujrat e zeza shprazen në lumet ku o përdor projitje. Sa flas qepse të fokusohemi qërë çfarë gjendje i kemi lumejt, kërkush s'mundet me vadit me këto, s'ka vaditje me këto. Sa thot, nes pari duhet të zgjedhim çështjen e ujrave të zeza. Dhe ato mos i lëm të na shprazën, që si të fillojmë lumin e barë, drinën e barë që ne i thojmë, e deri në kufim e klinë kemi këtë gjendje. Këtë gjendje, kush ma nuk më mbjell kur gjo, se me këtë ujë nuk ka, me këtë ujë nuk ka produkt, nuk ka bujqësi. Njerëzit të bë bujqësi me pompa, me bunare, me puse. Ne duhet të zgjedhim çështjen e kanalizimit pikëparë dhe të vazhdojmë mandej me bujqësinë, që do të me ujë që na ka dhënë Zoti. Faleminderit shumë. Unë e kësha pytë tash Arifi si pytje për bëj. Qësh e zgjidh ti problemin e ujrave të zeza? Po, mas pari... Po flasë për impjante, cila është ideja jote, hajtë fuma, në është ta marrë ide të mirë. Mas pari, të lutem, e aktivizoj impjantin në baj. Që ato si të shkoj javën e parë me aktivizuar. Disa pari më duhen atë me aktivizu një punëtorë dhe me aqo rrimen. Që këtë mujnë e parë dhe të aktivizohet. Një. E dyta, do të filloj me impjantet me kërkesat Bashkimit Evropian, pasi të Bashkimi Evropian ka mjetet mjaftueshme për ujrat e zeza. Zotri Rugova, jo ato s'keni hulumtuar asnjëherë. Unë do të hulumtoj në çdo moment, pas parë do të zgjedh ujrat e zeza, do të bëjnë impjant kufirin me klinën dhe aty do të zgjedh të gjitha problemet. Derisa kem çë gjendje bujqësi nuk kem. Faleminderit shumë. Arefun e kam mjaft oferta që më kanë prunë. Mirë, tash, do shta ngrojnë ofertat zotri Rugova, po kimi bin mu tash ato oferta. Edhe di tipin impjantve. Ka impjanta për kokë banori, për 5.000, 10.000, ka në planin tonë zhvillimor apsinor, ne kem përcaktu një pozicion, një impjant që do t'i mbledh kretë ujët e zezat komunë si Istogun. Kene parasysh, para prakesh, duhen banë kolektorët kryesor, që është një investimi malë, një investimi gjigonte. Të t'i gjojnë parë, zotri Rugova. është momenti të lëshuet të tjerëve të hulumtojnë ato mjete. Mendoj që i ka koha që të tjerë t'i bëjnë ato impjante. Nuk flas hava. Unë sana du mi pas të argumentojnë që qytetarët e dinë. Që qytetarët e dinë që impjantit do të ndërtojnë, mandatin tim do të ndërtojnë impjantet. Mandatin tim do të ndërtojnë impjantet. Edhe tjedin. Cilin mandat? Qëto që do të marrën. Qëto që do të marrën. Se sa do të ke shanse. Është e vërtet për impjante edhe përmes Ministrisë së Ambientit ka donatorë që në ofrojnë kuptimin sidomos për trajtimin e ujrave të zeza, dohet buxhet bukur i madh. Mi po për këtë buxhet do të bëj projekte. Projekte, edhe në konsiderat që komuna e Istogut nuk e di që ka bënë ai projekt, që ka dorëzuar dikun për një impjant tillë s'ja ka financuar. A ka pas projekte? Po ka pas. Gjendja jo e mirë e komunës Istogut është rezultat i mos efikasitetit punëve dhe punë që jo të mjaftueshme. Po të kishte një projekt për ujë të zeza, po të kishte një projekt për një rezervuar mboj për ujë të pishëm, dy akto ishin harrutash, sepse mjete për ujë të zeza ka, e dim na krejtë, e din edhe akia. Mjete për krimin e një rezervuari për ujë të pishëm mboj ka, se pronarit privat aty që ka hotelin, ka shprej gatishmërisë disa herë me lëshu tokën e vetaj, me bo bazenin aty akumulusin kryesor që vjen për drinit radafsit, po në pyetje është faktori njëri, me një fjallë. Hake Rugova lodhë që 17 vjetë qeverisje, edhe koha po vjen mund ndryshu pak, se për ndryshe kë nuk ka që ka afran ma, nuk ka projektet ju kanë stos, ndërtimit i ka kry. Andej shumë shkurt. Dashta tashën të zëtë Rugova foto. Ne kemi hulumtu disa impjant, kemi hulumtu, që ekipi jonë hulumtan, unë vi nga sfera bizniseve, disa impjant që me siguri Bashkimi Evropian do të ne financan. I kemi disa foto që nështë do të realizohen, besoj me ne do të realizohen. Edhe unë shpresaj që të investaj, shpresaj. Po mirë, mësë ma mërë tash një modelin të. Po me siguri, po me gjithë shpresaj.
Gjërat e mira sigurisht që janë për të mirë qytetarëve. Qenë internetin, gjonë sa dushën. Po mirë, unë me internet, investitar tillën e plot zyrën e kam me prospekte, me karakteristika teknike. Ke pas sa kohë zotëri Rugova qysh mi bon, pyetja është qysh mi bon, qysh mi realizu. I realizoj me punë. Cila është mbështetja, cili është buxhetimi. Zotëri Rugova na do të realizojmë me punë se kemi mbështetje. Qytetarët e komunës Istogut meritojnë Faleminderit. Unë veç një pyetje kam. Pastaj flasim për shëndetësinë. A është kjo në internet që është një raport e auditorit 2016, kur thot dhënia me qiraje tokave komunale pa në kont publik dhe në kundërshtim me rregullor 23/2013 për përcaktimin e procedurave të dhënies në shfrytëzim dhe këmbim të pronës së paligjshme të tokës në formë të ankondit publik, paraqet rrezik në eliminimin e konkurrencës, si dhe përcakton çmimin paushall pa u bazuar në rregullor 23/12. Kjo ka të bëjë me dëmtimin e tyrave të komunës, si dhe me përcaktimin e shfrytëzuesve jo në konkurrencë të barabartë. Përfundoj zoti Sadika. E përfundova. Çështja tokës bujqësore që i ka komuna, 1540 parcela nuk e din ku i ka. I ka 800 hektar. S'ka kur farë menaxhimi i din një 2-3 hektar, 5 hektar. Qysh se vjen, Çe. Vlera neto e pasurisë. I ka thot 1500 të cilat fare nuk janë të regjistruar. Auditori 2016. Mos thonë të drejtën, ti e të ma lezu mu raportin auditorit, e ka bo dikush tjetër në njërë shumë profesionale. Po që vrejtjet e zyres e auditorit. Qëndran, okej. E po që të adet, mos po mena që... Verzionin e parë këti, zyrtarisht e merë kryetari komunës, e unë e qesë në asambleje edhe diskutohet aja. Ka vrejtje, mirë po një po ju thamë, në tërsi auditimi edhe këtë vit, jo këtë vit, kjo është për vitin 2016. 2015 është vlerësue, si raport e auditorit ka vlerësue raport shumë mirë, prandaj, neve nga ka dhonë mundësi që të thithim edhe investime bazuar në këtë raport auditimi. Andej shumë, po... Ja, veç pak. Raporti i auditimit 2015. Favorizimi me tender, shkelje procedurave, kontratat paligjshme me kompanit ndryshme ku janë 4 raste, ku implikohet kryetari zoti RTK Rugova dhe drejtori i shërbimeve publike, mos ja përmend emrin të idin konë ki drejtor, 2 raste nuk kanë hapur fare tender. Ke shpërdorime në ndajën e subvencioneve për fermerët komunës së Istogut. Me këto i ka sjell dëm buxhetit të komunës së Istogut, ka mbi 25 punësuar në 2015 në fjala me kontratë. Për 2015. Për këtë çështje merret antikorrupsioni. Jo, po si tha 2015 tha mirë. Bojnë hetime, hapur dyrë t'i kanë. Është fjala që tha është mirë. Hapur dyrë t'i kanë edhe e merr përgjegjësinë kryetare edhe ata që 2015. Ajo që ka shqetësuese te raporti për mua pas evidentimit të shkeljeve është vit mas viti kur të adresohen që i kërkon komunës pastaj auditorit që mi bë përmirësimet, prapja adreson të njëjtat i thotë që nuk ka ndërmarr kur gjë. Domethënë për bazë. Kjo është për mua më shqetësuese sa kanë herë vetë shkelja. Përveç kësaj, domethënë ka edhe shumë mangësi tjera që nuk po. Fandeshëm, po. Kur jemi te raporti, unë kam 4 raporte derisa isha antar i kuvendit. Në 2013 të thotë letë ndërtimit i kundërshtim me ligjin, që do thotë çdo herë përmendet prokurimi publik, ku prokurimi është pika më e zezë komunën e Istogut, furnizimi me drum është një çështje, me ndërmirëmbajtje rrugëve, pagesa për punë të pakryera. Aty, për raport të audimit, thëtë si paguhen punë të pa u kry. Kur ti merë paret ma, zdijet që ka banë. 2014 prapë është prokurimi pika me dëbët, çdo 2015 prapë prokurimi, 2016 çdo prokurimi. Edhe pse jipen kontrata pa tender. Andej shumë. Ti a ki vrejtje, ti vetë konkuran të ndera. Po të ti s'ke marrë kur. Po, ju s'ke marrë kur që s'pi plecë kriteret. Po si plecën kriteret, sa jetë ti me ata tutën si plecën kriteret. Unë jëmë kompani, ti e din sa... Që po thoi apën politikesh, të ka thonë edhe një detalj. Të edin saktë, unë besoj që edin. Po? Familjari jëtë, përkasish një për jëtë, ofër 400 euro puni ka morë vetëm këtë. A i dam për meja. A i dam për meja. Unë nuk i plecej kriteret. Ti e përcaktu vetë, se ke thonë ti me drejtorin të nësat që më në një stok gjallë të smerë të ndërë. Që kjo është publike. Ma ndedhë pse ju më keni ftu në vitin 2014. Dëgjam, ju më keni ftu mu në 2014 më donë të ndërë dhe unë e këmojt fjallin. Zdo marë të ndërë nga jo.
A e vërtet, ekziston në dokumenta Një zyrtare ankesë kanë këtë vetë për të ndera, vetëm një ankesë në të shepel. ndera manin të ki problemi Edhe të akone madhe pa me drejt, drejtorin të tanë. refuzuar. Ju i organizoni punë që shmi bot të ndera. Që? Unë im të folë vetëm për raportit. Na pe aplikojmë të nderimin elektronik, është komuna e rrallë që tu e bon. Si qa, gjithë këtë manipuluar. s'ka mos e aplikon, ajo legjë. Ja, s'ka Nuk shumë ishte të ligjit. manipuluar. Kanë erë për kjo të përshtypja se dhe sloganin lidhja që e kanë bëhu, ka bëru pej Zotit Rugova. Sepse shumicën e sanëve pa pas lidhje së më është mi krymë në komunë Istogun. Ajo mas e vërtet. Po, unë e menoj që edhe ti ki lidhje aty. Ka me dhone, sigurisht. Shko kryje dhe ti me lidhje, pra masit. Po, kalojmë flasim, Zotit Rugova, flasim tani edhe për një sektor tjetër, nëse nuk ki përgjigje tjetër, për këto që thanë panelistët. Flasim për shëndetësinë. Po. Çfarë është gjendja në shëndetësi dhe cilat janë ato pikat cilat synoni që të përmirësoni? Dhe çka keni mund të bëni dhe cilat kanë qenë planet tuaja më herët? Po, unë mund të pa u përgjegjë këtë pyetje, unë më të adhonë gjendjen faktike çfarë është. Më thonë, në këtë sektor, në periudhën, pra po thëmë 4 vjeçare, investimit totale në sektorin shëndetësin janë 830.000. Do të thëtë, Istogu i ka një qendër kryesorit mjekësisë familjare, i ka edhe 500 qendra tjera të mjekësisë familjare dhe i ka edhe ambulancat në për pjesë marurale. Do të thëtë, koncepti i implementimit të mjekësisë familjare dhe shpërndarja këtyne të quaj objekte apo qendra mjekësisë familjare o shumë mire shpërndame, konform numrit banorëve që gravitojnë në asaj qendre. Natyrisht që i përmenen edhe pajisjet. Qendrën kryesorë të mjekësisë familjare ekzistojnë pajisjet. Ekziston laboratori i cili është i besueshëm. Beso që 60 deri në 70 pacientë i bojnë analizat në qendrën tonë. Sa shërbimi kemi për i vetë në qendrën në krejtë në qendrën? Po, mësë harroj, mësë për më interesant me di. Mësë dorimin, të lutëm. Po, presim. Kjo është një statistikë. Edhe këtë ma thonë, me ato analiza, ku do që t'i shkojshën të besueshme. Për arsye se është ekspert, personi i cili udhëheq këtë sektor, i cili është 5 vjetë është specializuar në Prishtinë, biokimist, e ke maternitetin që po përmen, është ra numri lindjeve, nuk ka lindjet më dha çfarë kanë qenë për rrugë të ndryshme, arsyet të ndryshme, ka ra numri popullsisë, ka ra edhe, po kërkojnë edhe shërbime tjera, ndoshta në qendrën peja, po në të privat. Okej. Dhe ai funksionon, e ka ultrazonin si element, dhe më thonë si pajisje qëndësore, tridimensional shumë modern, si dhe shfrytëzohet, shumë normale. E ka rentgenin më të mirë në region, që nga peja, nga klina, nga Skënderaj vinë, bojnë fotografi aty, ekziston lista e banave publike esenciale. Kur? Ekziston lista. Unë e fashtë dhe... Po, e kom lypë s'ma kanë donë. Shko atje gjone kompjuter original. Në munges banave esenciale, komuna ja kom lypë për listë, ku keni listën, edhe s'ma kanë donë. Apo ndërprej? Jo, s'po ndërprej, vish, po s'ka dojë që sështë. Po kësha pas qef qatë përgjigjë zë të rëgova. Që ta shtalon, vish më sumë. Obligim filma për engen. Munges për shkak të politikave ndryshme që zhvillohen e Ministrisë të Shëndetësisë, kje parasysh. Borën esenciale ka obligim ministria, apo qeveria, me një fjalë, këto filma të krejt. Munges tyne në 30 dhe 40.000 euro çdo vit na financojnë për buxhetit ton, edhe pse se kemi obligim mas milion njerëz për shkak të filma ose për ilosht. Po ta them edhe numrin e vizitave. Numri shpejt. Po. 90.000 vizita bëhen, janë bërë deri sot. Domethënë deri atë gjatë vitesh, më ke thonë një numër 315.000 të kaluarën, po më interes. 370.000 ka thonë, jo 500. Dallon vizita, dallon shërbimi. Hajde, gjitha së bashkë, zoti Rugova. 5 herë. Ajo shërbim, kjo vizit. Po më intereson sa e të përbashkëta. Janë 340.000. 340.000, lutem. Funksionon për kujdesja, përmes një projekti për kujdesja shtëpiake, se cili pacient është ekipi posaçëm, shkon në shtëpi, njerëz që s'mund shkojnë deri te ambulanca apo deri në qendrën e mjekësisë familjare, shkon ekipi
Po, zonë Sadika. Ja terapin, ja qënë terapin, një shërbim. Po, do t'keni përsëri, po. Kjo një bashkëpunim. Sipas fjalëve të kryetarit, edhe pej qendrës klinike universitare kemi qenë njerëzit më shëru një stëgë. Sipas fjalëve të këtij, mirë po realiteti është kjo. Realiteti është kjo. Në komunë Istogun është qendra kryesore familjare dhe qendra tjera familjare Vrell, Gorakoc, Bojrakosh. Ekzistojnë edhe ambulantat Kaliçan, Studenis, Adran, Dobrush, Zalt, Shushis, Dubrav, Veriq. Këto ambulanta, kur nuk ka mjek fare janë Studenis, Shushis, Cirkolez, Veriq. Mjekt në bazë raportit që kum pa unë, që kanë bëkta vetë. Shikoje, prej kësaj ambulante këtu që është ambulanta Adran, e deri te ambulanta në Cirkolez, është 0 hyra. Unë jam shku i kom pyet, a merr një pare ju? Thanë 2 euro shërbimi. Tash nëse 2 euro shërbimi për një muj ditë nuk është ku kërkush aty, ose s'ka pagu kërkush, do më thonë shtohet mës efikasiteti dhe mës kontrolli ndaj shërbime. Gjendja, veç edhe pak, gjendja e mjekësisë familjare në Istog është te urgjenca e keqe. Aty kujdestarojnë, aty punojnë deri në ora 3, pe orës 3 fillojnë kujdestaria. Në orën 10 kujdestaran mjeku vetën edhe konsideran vetëm një infermier vetën. Kapacitetet edhe kërkesat janë shumë të mëdha aty. Urgjenca ka nevojë mu transferu që unë mendoj që po t'jem kryetar do ta transferoj me një lokal të veçantë. Lista e barnave esenciale. Unë kom qenë, këta dhja kanë qenë. Unë s'kom pa, as ma kanë thonë. A ka, as ka barna nuk e di, po listën e kom kërku, listën s'ma kanë thonë. Ja, t'jap zotë të lëshani fjallën. Unë e deshta të lidhna me një thonjë të kryetare që zoti Zhugova që kemi 340.000 vizita. Nga tyrat vetenakë nga shëndetësia ne kemi vish 42.000 euro. Vitin 2016. 340.000 vizita. Ka 2 euro nësi kemi vizitit, janë 700.000 euro, rreth. Vetëm 2 euro. Na i kemë tyra vish 42.000, ku i kemë edhe 600.000, edhe 600.000 euro, zotri Rugova? Unë s'po di për raste sociale, nuk janë, sa pi bjen këtu? Pi bjen 100% raste sociale, edhe pse aty kemi shërbim. Pagesa bëhet vetëm për vizit, jo për shërbime tjera. Jo, pagesa bëhet edhe nëse merren një infuzion, edhe nëse bën një rentgen. Që thot, aty duhet hin kontroll strikt të shohim ku po na mjesin 340. Duhet me marr pagesë kur shkon me marr një injeksion. Po t'lutem, për një infuzion për infuzion. Po prej 42.000 euro, për bjen as 20.000 qytetarë, nëse shku ka një herë. Po që dhe thot 340.000 vizita, mu po më interesan ku i kom 700.000 euro, zotri Rugova. 700.000 euro në këtë në pyetje. Agran? Për nevojë për përmirësim të shërbimeve. Po se di që në keni bëha ata. Që ofse ty tale ligji mi bë falas bëni, po ligji s'tale mi bë falas. Falas ato mentalitetet. Por që ka nevojë për përmirësimin e shërbimeve në sektorin shëndetësisë është shumë evidente. Te që kjo bo pak e tepër që kjo puna e qësoj listës esenciale. Mirë po është e vërtet që lista esenciale ligjërisht ajo duhet më konë. Mund të tjetë po nuk ka qenë. Mirë po ideja është e promovimit sajna për pacientët. Prandaj ne si lëvizjeve të vendosje. Përveç tjera është planifikimin e rregullt për furnizim me barna nga lista esenciale, publikimi i listës nuk mjafton, po duhet edhe të kontrollohet pastaj që apo bëhet dhe si po bëhet. Duhet me pas një farë lloj monitorimi sepse ti publikon që aty qytetari vjen edhe s'di me lexu makinë. Për këtë arsye duhet më kujdes çaj personeli shëndetësor që duhet me bëj. Edhe për menimin tanë, një pjesë e madhe e problemeve në shëndetësinë e Istogut mujnë më rregullu pa na investim shumë të madh financiar, përveç me vënu një rregull pak më të madh dhe një disiplinë më të madhe. Andaj shumë. Aty ta pranoj. Ka nevojë për disiplinë më të madhe, ka nevojë për rregull më të madh. Kjo është e vërteta. Faleminderit shumë. Ka nevojë. Mirë, po gjendja katastrofë, ajo është. Duhet me bëj, por katastrofë. Jemi qendra para 3 vjetë, qendra kryesore e mjekësisë familjare është pallë më e mirë në Kosovë. Po të lutem bresh ma të lëvdatave, të lutem. Shkurt, shumë shkurt. Shumë shkurt. Na kemi planifikuar 200.000 euro investime. Aty po ta them një gjë, mas orës 10 se gjom kërkon ata në qendrën mjekësisë familjare. As nuk i barnatore, as nuk i kërkon. Ma mirë kam thon blej 5 ambulanta, bëj njerëz që përpej për Prishtinë dhe më shumë kohë. Aty njerëzit shkojnë vetëm bosh benzime. Humb kohë. A ke shku ndonjë herë edhe s'ke gjetë? Kam shku. A ke gjetë shërbim? Çfarë gjetit për mas 10 a ki ambulanta? Mund thanë që po. Po mas 10 dhe s'ki ambulanta. Edhe ta ka zëre datën kur je kon. Jem shku më testu, veç për test kam shku me bë. Apo, okay. Ajo bëhet hupje kohës për shkopet për testim alo. Për çata e mund. Faleminderit shumë, jemi ka fundi emisionit, ashtu siç ju paranoj, kemi edhe nga 1 minutë lësregjin që
Tani, për mesazhin e juaj për qytetarët e Istogut që për zgjedhjet e tetorit. Mesazhi ynë me platformën e Partisë Demokratike dhe unë si kandidat i mundshëm është që na garantojmë përmirësimin e qeverisjes në komunë, ngritjen e nivelit të arsimit, rritjen e shërbimeve mjekësore, përmirësimin e gjendjes së bujqësisë dhe të bujqëve, përkrahjen e iniciativave në sferën e kulturës, të rinisë dhe të sportit, ndërtimin e infrastrukturës, përkrahjen e investorëve të huaj për të realizuar partneritetin publiko-privat, përmirësimin e mirëqenies sociale, kujdesin për familjet e veteranëve, dëshmorëve dhe invalidëve të luftës, si dhe të shoqata të dalura nga lufta, barazin gjinore, përkrahjen e njerëzve me aftësi të kufizuar, kujdesin për mjedisin dhe zhvillimin e turizmit. Garantojmë edhe plus ndërtimin e sheshit në Istog, që para llogaria është 1.460.000 euro, kryerjen e punëve të pambetura dhe qytetari i Istogut me ne do të ndihet mirë. Andaj në këtë rast i lus ata që klimen e ndryshimit e kanë fillu dhe po e ndin, që të na përkrahin edhe të bëjmë ndryshim në Istog. Ja u kërkojmë përkrahin e tyre. Faleminderit shumë. Sadika Stërkova? 1 minutë. 1 minutë. Unë tash po shpalosi programin. Ja, tash mesazhi juaj për qytetarët e juaj 1 minutë është njëjtë, për cilin madje kanë filluar për lustërgjigje. Unë mesazhin që do t'ja dërgoj votuesve apo qytetarëve, unë po i drejtona si qytetar, unë një gjë ju garantoj, që të gjitha ato premtime që po i shpalosi kudo, që janë edhe në programin list për list, janë në projekte, mirë të përcaktume, mirë të llogarituna, do t'i përmbushin në mandatin e ardhshëm. Bazuar në përvojat e para qytetarët e dinë, çdo herë, në çdo mandat, çka ju kam thonë, investimet edhe premtimet në realizuar mbi 100%. Edhe këtë ja u garantoj prap, ju premtoj prap, edhe premtimet i maj. Qytetarët besoj që këtë punë e dinë, kanë bindje, e kam bindje në qytetarët e mi, kam bashkëpunim me ta, komuna do t'jetë në shërbim tyne, edhe në shëndetësi, ju premtoj një gjonë, shërbimet, në arsim, në shëndetësi, në administratë komunale, do të rriten në mënyrë më intenzive, edhe më shpejt, të vendosë edhe profesionalizëm më të fuqishëm. Faleminderit shumë, Stërkova. Kalojmë tek ju Agran. Unë ftoj qytetarët e Istogut, besoj që tashmë dihet rritja e lëvizjes vendosë edhe në nivel përgjithshëm nuk ka qenë e rastishme, por ka qenë si rezultat i një qeverisje në përgjithësi në Kosovë, edhe në këtë rast edhe me komunën e Istogut. Sa për njoftim për opinionin e gjerë, lëvizja vendosë në komunën e Istogut në zgjedhjet e kaluara është rrit për 124%, më shumë se lëvizja vendosë në nivel përgjithshëm. Prandaj i ftoj qytetarët e Istogut që t'i bashkohen këtij vullneti për ndryshim dhe të mos hezitojnë në kuptimin e dilema dhe propagandave që hapen nga pushtetarët aktualisht. Përveç kësajna, është e nevojshme, si duket, në komunën e Istogut e ka kaplu një farë lodhje, do më thonë s'ka energji të funksionimit për mi ecë shumë punë, prandaj edhe kjo është një kërkesë që e qytetarëve që ka nevojë të bëhet ky ndryshim dhe konsideroj që qytetarët janë të vëdijshëm për këtë dhe do të realizojnë këtë. Përveç saj ne kemi edhe një plan program që është i bazuar në aspektin social-demokrat që i kemi hartuar në 15 zotime kryesore, nuk janë premtime shumë megalomane, mirë po janë të gjitha të realizueshme në brenda mandatit. Zoti Elshani, 1 minutë. Faleminderit, unë i ftoj qytetarët e Istogut që më votojnë mua për të qeverisur së bashku. Kur them së bashku, unë s'kam parti, vetëm jam me që ta 40.000 do të qeverisi. Synim joni parë ngritja shërbimeve, që laborum shumë shëndetësi, qaj si shkën më bo kërkesë do të merë ato që i takon, ose për ndryshe do t'i organizoj komba e autobusa miqune për mjekë, jo me hub ko aty. 1. 2. Saj përket arsimit, në arsim do t'i zgjedhë të gjithë drejtorat apolitik, së bashku me këshillën e prindve, dhe nuk do t'ketë ma drejtora që shkojnë drejtori sot aktual, shkojnë gjithitën rrëri pit para gjimnazit edhe kur do të shkon, kur do të shkon. Të unë s'do të ketë asnjë njerëz, e di se dikush ka më mshak, ka më thonë Arifi për çdo, por kjo ka më qenë e vërteta. Sa i përket punësorëve në komunën e Istogut që janë 966, ju garantoj se asnjë s'do të largohet nga puna në mandatin tonë, por do t'i dhë mundësi për punë e jo për të shkuar në punë. Faleminderit shumë që ishit pjesë e këtij debati. Shkues të nderuar, faleminderit që na ndoqët, natën e mirë.